Edi Rama ka njoftuar nisin e një turi jashtë vendit, është jashtë, po ka kontekst, do më thënë, në pikpamjet të politikës. Po. Të si në quen në rienergjizmi i diasporës për Shqiprin 2030. Do tjetë në Athinë, Milano, Londër dhe Myni. Fare shkur që me ndoni për këtë dhe është një tur, është në funksion të zgjereve, a qëfar? Nuk besoj se është në funksion të zgjedhjeve, unë besoj se po e pon për Greqinë, një lloj kashillëku i hapur ndaj Greqisë, dhe prandaj e fillon nga Athina, po e bën kur grekët janë në fushat për zgjedhjet e parlamentit evropian, por pavarësisht se për çfarë po e bën Rama, po e bën shumë mirë. Pra, unë mendoj që në Balkans duhet ketë tabu që grekët vinë të bëjnë fushat këtu, apo ne të shkojmë të bëjnë fushat atje. Pra, Rama e vendosi standardin kur la Mitsotakisin këtu, të bënte miting një marë me Pirodhimën e me Belerin. Pra, Shqipria është një vënd i hapur, unë atëre kam përgëzuar që bërin këtë til, e njëjta gjë edhe pavarësisht se nga grekët do shihet si provokim, dhe unë jam i bindur që ai do ketë dhe një mesazh për fushatën elektorale greke, po bën shumë mirë, Ballkani është, duhet tjetë i tillë, pra ka emigrantat, je, ka njerëz me cilët kryeministri shqiptar duhet komunikoj. Kjo ngjarje nuk mund ndodhte në fillim të viteve 90, shqyr që ndodh tani, por nga informacionet që kemi ne ke lapsi brënda Partisë Socialiste, Rama ka mobilizuar gjithë deputetet dhe kryetarët e partive të jugut me lista emigrantësh me familje, dua që pjesëmarrja në Greqi tjetë madhështore. Pra është një tregim muskujve në situatën që ka midis Tiranës dhe Athinës. Ju, zotërin? Nëse ne do i shohim të katër takimet, edhe do jetë lehtësisht e kuptueshme, në qoftë se në Londër, në Milano, do flasi për Shqipërinë 2030, këtu në Athinë ti je i bindur që do flasi për Athinën qeshor. Dakor, ky do jetë diskursi kryesor, pra për zgjedhjet aktuale dhe ndaj të njëjtë mendim me Bushatin, pra do bëj shumë mirë, edhe mund t'i bëj kashillik me Mitsotakisit, edhe mund t'i bëj kashillik gjithë partive ekstremiste apo dhe të majtës atje në Greqi, nuk ka asnjë lloj problemi. Edhe nuk ka nevojë edhe për këtë mobilizim maksimal, sepse 3000 veta në një sallë në Athinë, 3000 shqiptar në një sallë në Athinë mund t'i mbledhësh thjesht fare. Përveç faktit thashë do jepet ditën e diel pjesa 2. Se po, nuk ka pas pjesë. Pastaj do vijmë. Ka thënë që fillima që nesër. Oxha, oxha konkludon. Nuk ka pas pjesë 2. Ka pas, e ka thënë gazetari që nesër ka pjesë 2. Minutë më bua ka pas për reagim, nuk ka pas po them. Tani që të nesër gazetari thanë. Po vlla kanë folur me gazetarin, ne jemi një se kanë thënë. Nuk e fol tim gazetari. Le më foli publikisht se e dogji. Tani po themi çka ka. Nuk kishte pjesë 2. Rama. Ai kishte këtu Eugenin ti. Po pra. Ai ishte këtu. Ore. Eugeni tha së mundzorë. Tani do ketë mundzorën këtu me ke pjesa parë. Do ketë pjesë të dytë për të kthyer përgjigje Ramës. Rama nuk ka rëndsi, do ketë pjesë dytë. Rama edhe mund të dalë të dielë, mund të jetë live atje, s'ka fjalë jam gati pra. Krasimi jo. Të do. Ka Rama. Këtë është në Itali këtë. Po jo, tham jam i gatshëm edhe ta bisedoj me Ramës. Po. Dhyrja e Ramës e Rai është krahasuar me dhyrjen e Lavrovit. Dhe kjo po me Kremlin na ka bërë këtë apo. Një, e dyta. Rama i ka thonë sot drejtorit të emisionit. Unë mund të hyj live të emisionin juaj, kur Rama e di shumë mirë që ai është dokumentar, nuk është transmetim drejt për drejt. Po, qartë. Unë mund të hyj live, po ju mund të censuroni. Jo, jo. Unë mund të hyj live sepse po t'ju jap intervistë, kam frikë se ma censuroni. Po, unë do ai Rama e di shumë mirë që ai. Po fakt, jo, ka një problem. Shiko. Në qoftë se ka një problem, unë gjithjen time jam gazetar dhe ti gjithjen tënde gazetar. Po. Në qoftë se unë të intervistoj ty një orë gjysmë dhe sfut fare, në qoftë se unë intervistoj 8 veta, nga mbi një orë dhe nuk i fut fare, do thotë që un ka marrë me një qëllim të caktuar. Po normal, më ka një qëllim oj. Jo, një minutë. Jo, ç'i ka një qëllim? Ka një qëllim. Po pse tre ty pas? Ka një qëllim oj. Ku
Po nuk kam bota një gazetari të tillë. Po pse kur ndërvis dokumentar, çfarë film artistik po bën ti kështu? Jo, jo, gazetari. Jo, ke bërë dokumentar ti ndonjëherë? Gazetari nis si dokumentar. Si s'kam bërë dokumentar? Po më ylli tani, un për të bërë xhungël 30 minuta, bëj drejtor filmi me ylli. Kam bërë dokumentar me regjisor shumë të mirë për emisionin. Pa regjisor fare. Pjesë marr. Jo, jo, kam bërë dokumentar shumë të mirë dhe nuk vetë afyoj teatrin ta regjistroj një orë gjysmë. Dhe të mos e shfaq. Për të bërë 30 minuta duhet drejtor filmime. Nëse ta mbyllim. Gazetari, tash kjo s'ka. Gazetari shkon me një hipotezë. Po, si hipotezë? Po, ti do të thuash që ka një hipotezë, mo. Jo, jo, ka një tezë, jo, jo hipotezë. Hipotezë, ka një tezë. Po mi më ka. Dhe teza e tij është që të thotë që marrveshja Meloni, që të cilën dhe unë jam kundër, edhe ti jemi kundër marrveshja Meloni Rama, jemi kundër. Por ai ka ardhur për të punë. Dakor më burka. Po, është normale, mo. Po, le ta thotë, mo. Jo të marr njerëz. E thot më ai. Po të thot ai. Po të thot ai më. Edhe merr njerëz, ai i marrveshën, ai merr njerëz i regjistron. Edhe një herë patë. 2 orë dhe nuk jep asnjë fjalë të tyre. Po vetëm fund do të shit marr intervistën 3 minuta. E u gen besin e dëgjove ti çata? Po. E di pse s'm futi, e kam kuptuar ta pse s'm futi mua. Se si kanë për. Po do e fuzë pjesë 2. Si kanë për qyer? Jo, mor, jo, se s'kish pjesë 2. Deri tani se s'kish pjesë 2. Si s'kish? Deri tha ky më tani. Nuk kishte, nuk kishte. Ka tha ky. Ja ky tha s'ka pjesë 2. Atëre, ai e kishte eliminuar fare dhe unë e pyeta në studio. Zoti Eugeni thash, pse s'do transmetoj ty? Bile mund ta pyesh ai. Ma marr telefon ti do zotri. Pse unë nuk jam aty? Kam të rëndë ka i problemi lli. Kam një pyetje. Sepse si ka pëlqyer? Ajo që ka thënë. Kam një pyetje. Në rast se ai do të fute. Po tash kësh profesionalisht atë. Në rast se ai do të fuste përgjigjet e Agaçit brenda në dokumentar, do ndryshonte gjë nga dokumentari? Ai s'ka nxjerrë sa grën tufën. Asgjë fare. Çisha është në Zvicër. Se ka nxjerrë sa grën tufën. Jemi se po më ndryn tjetri që është për te pjesë 2 të fundit, jemi pas pak minutë. Kemi edhe një 7-8 minuta. Po pra, njëta gjë mund të ndodhë dhe 52. Në qofë se ti nëzirë njërës që thonë të njëtë një, atër ti bën gabim se s'ke palën tjetër. Me që si... Po tani adhe se do... A, po e të përqa do në qajmë parko? A, po nuk është një media kështë... Të po themo... Media me mirë në botë nuk është një orë. Po së është media me mirë në botë, më ne di. Po mos kish foru Rama, ajo do kalon të parë. Ka rëndësie Po pse ti mendon se ka etik? Jo, jo, ka etik. Po mos kishe fol Rama se çfarë fare. Ti interviston 8 veta. Po dhe nuk intereson ata fare mua se 8. S'm vlejti për qëllimin tim. Ti ke ardhur në kontratë, unë s'kam kontratë me ty. Si të vlejti? Mu fal, po pse çfarë edhe një herë? Po pse thret? Ne nuk kemi gjykatë për. Pse thret? Nuk ka të drejta një intervistohet, do dali patjetër. Çfarë? Çfarë tjetër? Çfarë duke bërë? Ja po ta them unë pra. Unë të marr intervistë, intervista do të nuk nxori asgjë, nuk ka vlerë publike. Perishin e ka marr një orë. Jo gjë që ti nuk ka asnjë vlerë publike. 25 sekonda. Po mirë, edhe ty të thënë 25 sekonda. E dyta mos harrojmë kanë nxjerr. E dyta mos harrojmë një gjë. Publiku ti, audienca ti është Italia. Interesi është Italia, televizionet është Italia. Tani ne po kërkojmë llogari se si e bën Italia këtë punë. Paratë tash sa paguzve italian thot, po shkojnë në një vend gabuar. Ironia e faktit dikush është më. Që për çështjen e emigrantëve nuk debatohet më në Itali pas ti emisioni fare. Debati është në Shqipëri, vetëm për pjesën shqiptare. Dakor? Ndërkohë që qëllimi i misionit ishte komplet tjetër. Andi, po mos ishte fol në Shqipëri, ai nuk do kishte pjesë dytë fare. Do kalon në parancë. Kta veti dha rëndsi. Kta i dha rëndsi sepse u dogji. Atëherë fakti që u dogji bën të reagim dhe hyn, a është profesional, a është profesional. O zotri, është raj 3, është raj 1. Ti, po që se është një emision jo profesional, mos e përgjigj, lere, nazini. Nuk ka të bëj, Ota, nuk ka të bëj me raj 3, raj 2, raj 1. Pra, edhe mjedisin shqiptar, ka shumë media të kapura, por ka e ndë disa media ku ke mundësi të publikosh. Dakor, ka mundësi ku dalin dhe reportazhe investiguese, edhe shkrim investiguese. Janë disa kanale ende, prandaj është ka që gjërë këmë mjedisin media të shqiptar. Qështë është në gjithë botëm? Qështë ka media që të censurosh, ka media që kanë interesa direkte, ka media që kanë interesa për... Sot nga Greqia morën për një çështje tjetër. Pra Greqia po ndihet se janë në fushat elektorale ta. Po, e njëta gjë është në Itali. Ky dokumentari nuk do kishte këtë peshë që pati tani, nëse do ishte publikuar para 3 muajsh. Por tani në Itali janë është fushata për zgjedhje parlamentare. As fushat s'ka nisë akoma, pra zgjedhësh është akoma. Dhe duke qenë kjo gjë prandaj merr këtë konotacion. Por nëse në Shqipëri do të jepi kjo rëndësi dokumentarit, dokumentarit do kalotet si ato të tjerë. Po sot në Itali flitet prapë për neofashizmin më burr. Kështu që nuk po merreshim fare me këto detaje.